adhuruës të basketbolit në adresën numër 1 sportit vendin ton, platformën Art Motion dhe natyrisht të shtuneve nga ora 17 terminin e derbive të basketbolit televizionin numër 1 Kosovë, Klan Kosova, ku do qeni duke na shikun këto qase, Kosovë, Evropa apo Amerikë, mirë serdhët në duelin ndërmjet kuqezimve Gjakovës Llaznimit dhe ekipi që edicion e kaluar fitoj Kreçka pas me u fitu kampionës aktualit Trepqës. Direkt nga foleja e basketbolit Gjakovar Shani Nushi, sot me ju jam unë Agon Fehmiu. Të shkojmë edhe me prezentimin e skuadrave Trepqa me kapitenin Anes Gashi numër 0, 1 Venis Haliti, 2 Semi Hunter, 4 Desmond Cambridge, 5 Malik Johnson, 7 Batin Tuna, 8 Mohamed Baro, 11 Mikajlet Mushish, 23 Riad Ferati, 24 Larry Thomas, 28 Erion Kastrati dhe 35 Dardan Kapiti. Trener Adis Beqiragishi, mendimësit e ti Petri Zeqirin dhe Brahim Veselin. Dërsa për Llaznimin, sonte paraqitet kapiteni me numër 11 Ati Koshi, me numër 0 Roni Koshi, 1 Arjan Azemi, 2 Ambri Bedra, numër 3 Trey Anderson, numër 4 Arbin Rushiti, 5 Jarius Hicklin, 6 Eden Cingu, 10 Shiz Livan Elston, 12 Visare Jupi, 15 Arbor Sinani, numër 33 Jason Gjitobo dhe trener Branimir Pavici, me ndimësit e ti Doran Hanën dhe Driton Aracin. Pra, referët e kësaj ndeshje sot janë kryesori është Ave Goçaj, me ndimësit Visar Bunjakun dhe Drem Pudarolin. Të dëgjojmë himnin e Kosovës. Zyrtarët e dyja skuadra, ja pra Adis Beqiragishi, e përshëndet atje Don Poloshkën, natyrisht e din rrezikun, Doni është i lënduar e ka tërhequr hamstringun, muskulin e kofshës prapme, si do qoftë, pra shkojmë Ade Goçaj, Visar Bunjaku dhe Drem Pudarolli, tërheqja e referëve që do të ullheqë sot ndeshjen. Pas startit të mirë kundër 5 dhe fitores befasuese, javën e kaluar në Seza Isuroj, Llaznimi un poshtel nga bashkimi, skuadër kjo me cilën Prizrenasit Portokallin nuk zhvilluan ndeshjen e gjirës së parë për shkak të udhëtimit të Trepqës në Turqi për kualifikimet të Champions League, ndërkohë kampionët aktualë nisën edicione si vetëm të ProCredit Superligës në mesjavë, duke e fitu për balin e shtyrë kundër Golden Eagle Lyve, që ishte reprize finales së vjetme. Kjo pra është ndeshja e dytë e Mitrovicasve këtë edicion dhe e treta për Llaznimin, i cili për herë ka ditur t'i bëjë të lashë në bok të palestrës skuadrës së Trepqës andaj sonte. Trajneri Adis Beqiragiqi, sikurse më tha dhe para duelit, do t'jetë shumë i kujdesshëm dhe këtë ua ka përcjellë edhe lojtarve. Trepqa përndryshe si vjet do të merë pjesë në fazën e grupeve në FIBA Europe Cup, ku në grupin H do të luan kundër skuadrës Gjermane Ludisburg, që ishte e teta vitin e kaluar në Bundesliga, pasta ekipin Caledonia Gladiators nga Skocia. Caledonia Gladiators merë pjesë në Superligën e
mbretërisë bashkuar. Është interesant themi se për këtë skuadër luan ish qendra e Prishtinës Faro Ali Hoxhiqi, dhe skuadra e katërt është caktuar pas kualifikimeve. Kjo është skuadra franceze Dijon, përndryshe fituese e Kupës së Francës edicionin e kaluar, pasi që në finale e kishte mposhtur skuadrën Strasbourgin, skuadrën tash për cilën luan Edon Majuni. Sa i përket kualifikimeve për FIBA Europe Cup, skuadra jone e dytë Bea të martën dhe tetë në ndesh me skuadrën greke Marusi nga paralagja Athinës, ku dyja ndeshje u zhvillon në Greqi dhe i humbi të dyjat duke u eliminuar. Kështu dhe tashmë garat do t'i vazhdoj në Superligën e Kosovës, ndeshjen me Borën do t'a zhvilloj të martën. Pra duelet e kësaj gjiroje janë Vllaznimi Trepça e cila hap ky duel, me cilën fillojmë gjiron e tret, pastaj Proton Cable Prizreni Bashkimi, derbi Prizrenës i cili do të zhvillohet nesër mbrëma me fillim gara 19:00 në Seza Isuroj, dhe Golden Eagle Ylli Sigal Prishtina, ndeshje e cila po ashtu do të transmetohet nesër në Art Moshë me fillim gara 17:15. Bora Peja, dueli është shtyrë për të martën nga ora 19:00 në palestrën e sporteve Një Tetori. Pra, kjo ndeshje mes të Vllaznimit dhe Trepçës po e hap serinë e përballjeve të sivjetme mes këtyre dy skuadrave. Përballja e fundit e këtyre dy ekipeve ka qenë në mars të këtij viti, pikërisht në Pokte Palestrë në Shani Nushi, ku Trepça kishte fituar ngusht 77-80, ndërsa gjitha përballjet e stinorit të kaluar i ka fituar ekipi Mitrovicës. Shikuar në total, Trepça e ka mposht Vllaznimin në 7 ndeshjet e fundit. E fitoria e fundit e Gjakovarve ndaj Mitrovicasve është regjistruar me 23 tetor të 2022-s pikrisht në Pokte Palestër. Rezultati ishte po ashtu shumë i ngushtë, 3 pike përsi për Vllaznimin, 75-72. Pra ndeshje kjo në cilën kishin shkëlqyer, ju kujtohet, aso kohë Anthony Edgar dhe Burim Zekiçi kundërisht skuadrës së tij me 19 pikë ato 4 treshet në 3 minutat e fundit, derisa te Trepça kishte shkëlqyer Trilon Hajrizi me 17 pikë. Realisht Vllaznimit dy fitoret e fundit ndaj Trepçës i ka njëra pas tjetrës, pasi para 23 tetorit 2022 kishte mposhtur Trepçën në Superligë edhe me 21 mars 2021, rezultat 68-78. Në ekranet tuaja po e shihni pra Branimir Pavicin, trenerin e Vllaznimit. Si vjet klubi Vllaznimit bëri ndryshimet më në skuadër, duke filluar nga treneri, e ka rikthyr kroatin Branimir Pavic, i cili dikur e kishte udhëhequr Vllaznimin në atë edicionin post pandemik 2021. 45 vjeçari ka lindë në qytetin bregdetar Rijeka. Në Kosovë ka punuar edhe te PEA në edicionin 2015-16 dhe te Bashkimi edicionin 2021-22, pra pas Vllaznimit, edicionin e kalum Pavic e inkuadroi në Superligën e Kroacisë ekipin e qytetit të tij të lindjes, Kvarnerin e Rijekës, dhe një herë është u shpall trajneri i vitit i ligës së parë kroate, kurse si vjet, sa për kuriozitet, Kvarnerin po udhëheq ish trajneri i Prishtinës Ante Nazori. Si thash parë, Vllaznimi si vjet ka bën ndryshimet më dhe nga lojtarët vendor kanë mbetë vetëm Ati Koshi dhe Don Polloshka nga edicioni i kalum, ndërsa janë transferuar Arjana Zemi nga Istogu, Arvin Rushiti nga Qairi Shkupit, Arber Sinani nga Proton Cable Prizreni dhe Visare Jupi nga Prishtina, ndërsa të huaj të Vllaznimit aktualisht janë Trey Anderson, Jerius Hicklin, Shiz Alston dhe Jason Gjitoboe. Trey Anderson me numër 3, Alo Qendra, 201 cm, vjen nga kolegji San Jose State, edicion e kalum, pra ka luajtur me 11 pik e 4 presje 5 kërcime. Jerius Hicklin është organizator, vjen nga Oklahoma State dhe North Florida me 13 pikë dhe 3 asistime. Mesatare Shiz Alston, po ashtu playmaker i gjatë 193 cm, ka përvoj edhe profesionale, 28 vjeçari, vjen Kosovë nga elita japoneze, vjen nga kolegjet e famshme Tampa University, ka luajtur edhe për Delaware Blue Coats. Karrierën e ti ka luajtur në Superligën e Greqisë me skuadrën Lavrio e pastaj edhe me Helenin e Belgjikës. Në Kosovë, pra, si që thash, vjen nga Superliga Japoneze, ndërsa Jason Gjitoboe, qendra nigeriane, 211 cm, ka luajtur për Florida Gators dhe Tennessee State, edicionin e kalum, 10 pik 5 kërcime, dhe pikërisht tandemi, Austin dhe Gjitoboe, janë figurat kryesore të skuadrës Vllaznimit. Austin ka
një mesatare prej 25 pikve për ndeshje dhe 2 asistimeve, ndërso Gjito Boj me 8 presje 5 pike, 8 presje 5 kërcime, është lojtari qendër kryesor. Suni parë shkon për Trepçën, Hunter të Mushiqi, me të parën atje, nuk e falë me njëherë, Lanson, Bobardon dhe treshën e pare qilon, për 0-3 Mikajlet Mushiqi i cili shënoj 9 pik 8 kërcime dhe ati 2 asistime në ndeshjen kundër ish skuadrës së ti Golden Eagle Yllit ndeshjen me cilin edhe e filloj edicionin e si vjet më Trepça të mërkurën brëma në palestrën Minatori të shofim 5 sekonda atje, nuk e pa mirë, ishte, po, nuk u rivoj topi me ko. Malik Johnson, me vërtet, një prej transfereve më të mira në Kosovë. Malik Johnson, Erioni sonte ka startuar për Hunterin atje, Bloki Baros për të Mushiqin, duhet të punoj po e ndjek në hapatje ati koshi kapitenit Mushiqin. Bylje e mirë, e koshit topi për Trey Andersonin. Alo Qandra i cili realizon kërcimin e parë. Opa, atje gabim në pasimi Azemit kundër sulmi shpejt. Malik Johnson, ohoho, atje Azemi ja të rënë. Shkoj me dy mendje. Johnson, por s'ka problem, thot Hunter. E dini shka do me thonë Hunter në gjuhën angleze, gjuhetar, i cili gjahun e ti e qënë për 3 pik, Lanson bombardon 0-6, deporton azi, usa, bukur atje as, nuk asistën se ja qoj hu Gjito Boje. Pasimi ti, më ka që nuk e realizoj këte Gjito Boje, ishte pasimi bukur, faul i ati koshit, edhe deri te një mismatch atje i lojtarve. Ati koshi nga Mushiqi u desh të tërhiqet tek Erion Kastrati. Nga se Shizalston mbeti mrapa. Faul atje i Atikut, 5 sekonda. Sa i here është Trepça, veshmja, po aftyrën, ja, po aftyrën Adis Beqirakishit, të tajtë s'ka lidhe, qka me bo ndodhe këtë gjona. S'po do në mu bo njeri nervoz në start të këti dueli. Presingi të Mushiqit, si e quajnë në Mitrovic, ministrit të mbrojtjes KB Trepçës. Mikajlet Mushiq me të vërtet një prej mbrojtjeve më të mirë, është presojnë që këte mbrojtje ta luaj edhe për përfacuasin e Kosovës. Gabim në hapa, popo, mire pa atje referi Goçaj. Halston gabon në hapa. Cambridge me 20 pik, Hunter me 15 dhe Malik Johnson me 13 pik, 8 kërcime, 8 asistime, gati triple-double kunder Golden Eagle Yllit. Ishin më të mirët. Mushiqi kërkon atje Baron. Dueli i 2-11-shëve kësaj herë, mbrojtje e mirë ati koshit, evrikosët Adis Beqiragic, usa mirë atje edhe pse, pati atje kontakt. Referi Goçaj, jep topin për Mitrovicasit Malik Johnson. Azemi mbretët shumë rapa atje, mirë po, indihmo në mbrojtje Gjito Boje, Malik Johnson, bukur mbyllje e mirë, giganti nigerian Gjito Boje, 211 cm që me të vërtet është masiv dhe po ndihmon shumë mbrojtjen, opa, atje me top mbeti në gjysë më të fushës Azemi, Tony Playmaker zgudzon me bo, e ullhesh topin edhe me met me topën dorë, si do qofti i kryon vetës hapsirën, bi Hunterin, airball, lufton atje koshi me Johnsonin, kundërsur mi shpet, mbrojtje e mire Azemit.
3 minuta e 8 sekonda, ende nuk ka pik për Niko Qirët me ato 2 treshe. Aktualisht 0-6 në brendi Gjito Boe. Bukur atje. Edhe Austin reagon, drojtje e mirë a Erion Kastrati. Dhe treshe duhet të ndalit loja. Treshe e Trey Andersonit. Ka një goditje në sy Erion Kastrati. Apo, po. Këtu si duket në tentim për të vjedh topin në mbrojtje, për të fituar topin në mbrojtje Austin me kisht në sy të Erion Kastratit. Në vend të ti në loj Tuna, për her të parë sonte, vjen topi të ajë Tuna, atën Tuna për mrekulli, shkon atje dhe për të nuk realizon, lufton për top, në fund për vllazimin. Krejt që ka kanë shënu sonte dyja ekipet janë treshe. Pra, dy treshet Trepqës nga Hunter edhe Tmushiqi. Dhe në anën në tentimin e ti të por Trey Anderson. 4 minuta loj, 3-6. Pra, Mushiq 3.1 asistent dhe rritash. Edhe një tentim për treshe dhe barazon kësaj here Alston. Nga dy treshe sonte pundo këtë kambobe lojtarët e dyja skuadrave mos me shënu për dy dhe një në qerekun e parë. Të shofim, të mund që që nuk realizon topi për vaznimin. Hunter luani fundit me top. Shumë fëmijë dhe të ri në palestër. Të zhurnë shumë dhe po knashen me këte ndeshje e cila është atraktive në fillim. Sidomos të disponum për 3 pik snajperistat e dyja skuadrave. Lëvizje e bukur. Dhe edhe Motej nuk ka dyshe. Kur jemi të dyshet, Hunter, lojtarimi nëmër 2 e fitoj këtë kërcim, e ndërpren të pasim Arjan Azemi, ishqetari i Stogut i cili erdi të vllaznimi gjatë verës. Mushiq për Malik Johnsonin, 27 vjeçari i cili në Kosovë erdi nga Bundesliga Gjermane, nga skuadra Bambergu, opa, tje, dhe ja, ja bëri seftim në minutin e 5 të duelit baro atje, saj për këtë dysheve, dhe tani zëvencim i dy fisht, do të kemi Cambridge-in dhe Dardan Kapitin, të cilë do të inkuadron në loj bukur atje pick and roll me Andersonin, lufton Anderson, e foul, i Hunterit. Lëvizje bukur mashtruese, hap prapa edhe njëherë Anderson. Pati atje kontakt me dorë poshtë Sammy Hunter. Cambridge inkuadrohet në loj, largohet Tmushiqi. Paro po ashtu largohet në vend të ti Dardan Kapiti, i cili pati të shkëllqyëshme në kualifikimet e Champions League, sidomos e ndeshja e parë me Kera Mnosin, ku shkëllqyën me Malik Johnsonin dhe Cambridge-in, Mikaelet Mushiqin me ato treshet e ti i pandashën natyrisht, me blokada dhe ndeshje lojtë mirë edhe Dardan Kapiti, i cili dita ditës po piqet dhe po shëndrohet në një figure cila do të jetë shumë e rëndësishme për reprezentacionin e Kosovës. Bukur shkon lëviz topi Hunter për treshën e ti të dytë sonte. Tre tentime, dy treshe, 11-7, 7-11 në fazë.
Kibrot atje Adis Beshiragishi në batën tunën edhe i thot luaj mbrojtje, ki kujdes, mos e kthe shpinën, Azemi, bukur atje, lëvizje mashtruese Azemit, mirë po i rëshet topi edhe 9 sekunda ka për ftesun, luan 1-1 deporton si mbashët babës atje, ajajajajaj, nuk pati fat, bukur e mashtroj Cambridge-in, tuna, nga këndi, Cambridge lufton, Azemi ja vjedh këte top, me vërtet po lufton sonte Arjan Azemi për mrekulli, ndër edhe startoj me te Branimir Pavici, shikoni nuk ka top të humbur për Arjan Azemin, një qasti pa kujdesisi Cambridge-it, mendoj që fitoj topin dhe puna u kry, por jo edhe Arjan Azemi, i cili largohet duar trokitje për te të merituara. Armir Rushiti inkuadrohet në loj për her të parë sonte. Playmakeri 23 vjeçar, 185 cm i gjatë, i cili erdhi në vllaznim nga Çairi i Shkupit. 4 pikë e përsi vazhdon të jetë për mysafirët. Buku në pozitën e postit ul, shpejt lëviz topi, i vetmuar, opala, lëvizje Bukur atje dhe treshe në 100-ën e fundit të sekondës, aksion fantastik i vendasve Armin Rushiti, në anën tjetër alley-oop për Dardan Kapitin. E tash u nxe atmosfera dhe intensiteti i lojës u shtu, në anën tjetër treshe e përcjell nga alley-oop-i Dardan Kapitit. As kamera tona nuk po mrin me i përcel këte intensitet në anën tjetër edhe një treshe për Barazim. Qka po ndodhë sonte këtu në Shanin Ushi? Bukuri basketboli, Johnson në anën tjetër për 2 pik, tenton batën tuna për Dardanin. Kapitin Johnson për volti është me njëherë Rushiti, i lë anën e djathë atje. Edhe një alley-oop, mirë, po gjithë o bojën, brojtje e mirë, luftojnë për çdo të batën tuna, ka skaduar koha për sulm. Edhe njëherë, ishte kë alley-oop i Dardan Kapitit për mrekulli, në anën tjetër, përgjigje me treshe, çfar loje, Anderson, e barazoj më falni Aston e barazoj në asistim të Andersonit 13 me 13 2 treshe rësht përveç asoj gjuajtje të lirë të gjitha pikët nga loja vllaznimi i ka shënuar për 3 pik në këto gati 8 minuta loj Aston po gjithë të bojnë me Kapitin tërësht me të vërtet punë e vështirë për Kapitin me ushty me Gjito Bojen, i cili është shumë masiv, i cili ka 120 kg, tentim për 3 pik Rushiti, betët i pasaksoj herë Cambridge, rolling i bukur i ti, shkon 1-1, fall i ati koshit i dyti i kapitenit të vllaznimit, 1 minute 48 sekunda dherë në fundë, Qereku të parë në loj për her të parë sonte Visari Jupin men të kapitenit ati koshit Visari e dini e ka dorën e but edhe një snajperist në loj të vlaznimi tash gjitha pikët nga loja për treshe i ka shënu vlaznimi deri tash Mushiqi Rushiti atje kërkon dim nga Austin gabim në hapa ka ka këtuar baro në fa një Hunter dhe ja vrejtja e par për të Mushiqin pisedona tja dhe Goçaj dhe në këte reagim të Adis Beqiragishi tja spjegon se ishin hapa dhe pse ishin hapa. Mbrojtje e mire Mikajlet Mushiqit, luftarak është shpirtin e lënë në teren, nga njëherë reagon edhe referat nuk e kuptojnë që aje ka me vetë vetën, edhe den nga vetja për atër din të ndërshkot edhe me teknike.
Po, shpirti ti luftarak e bën këtë bukur atje, mbyllje e mirë nga Hunter kundër sulmi shpejt. Dardan Kapiti ishte i vetmuar, nuk e po Kembri, shkon në anën tjetër te Tuna. Tentim për 3 pik, nuk ka shënim. Rushiti, edhe një kërcimi playmakerit 185 cm, më i shkurti, më shtatë shkurti në parket në dy kësime. Austin, për balle ka Hunterin, luajnë 1-1. Nga një pozitë e vështirë, Kembri shumë bukur atje, e mbyll Andersonin. Austin nga një pozitë shumë e vështirë, po thuaja atje jashtë fushës nga këndi. Nga anash realizon shkëputet për 13-15 Hunter. Shumë pozitë e vështirë ishte kjo për Hunterin, i cili realizon rushiti. Ishtë këllqyëshë me hyrjen e ti, me të vërtet edhe Arjan Azemi edhe Albini Rushiti ishin të mrekulueshëm në qerekun e parë. Visare Jupi do të tenton për treshe, e ka dorën e butë, thash edhe parës, por sa i here i pasak Mushiqin, dalit në mënyrë të palejuar nga Shizosën. Me të vërtet, shumë interesant. Në tentime për 2 pik, Vllaznimi 6-0. Pra 6 tentime, asnjëherë nuk ka qëllu për dyshe, mirë po për treshe nga 6 tentime, 4 herë, 4 treshe. E asnjë 2 pik shi Vllaznimit në qerekun e parë, gabim personal posa hyri në lojë, dueli i 2 peshëve, Jarius Hicklin, i Vllaznimit e ndalë në mënyrë të palijuar Malik Johnson, edhe 9 sekunda për këtë sulm do të shkon deri në fund. Johnson a do të hyjë në deportim deri në fund. Opa, i rëshet topi, 3 sekundat e fundit për Vllaznimin do të jenë. Johnson ka shkaktuar personale. Koli i 4, tas një prej skuadrave nuk ka hy në bonus. Presje 8 sekonda, e kthejnë kohën, sepse janë bënuar tavolina zyrtare për të ndalë kohën. Presje 8 sekonda deri në fund. Tentim për treshe, shumë shkurtër atje Cambridge e pengoj dhe qereku i par mbyllët me 13-15, një qerek fantastik, shumë interesant. Pra Vllaznimi në të gjitha pikët nga loja i ka shënu për 3 pik, kjo radh dhurë. Me vërtet, nga 7 tentime, kjo i fundit e prishi pak, nga 7 tentime për treshe, 4 treshe të realizuara të Vllaznimit, nga 2 gjuajtje të Lira Anderson ka realizuar 1, dhe këto e në gjitha pikët e Vllaznimit në anën tjetër, Trepqa, pra 9-3 për 3 pik, 10-3, 30% efikasitet për 2 pik. Me të vërtet një qerek i parë shumë interesant, saj përket kërcimeve, një dominim i leht i Trepqës, në fakt, jo shumë i leht, sepse 14 kërcime Trepqa, 9 tjetër 8 Vllaznimi, i cili ishte ishkëllqyshëm dhe po e mban hapin me Trepqën, duke i falenderuar snajperistëve të vetë efikasitetit për 3 pik, me 6 pik të realizuara, 2 treshet e ti është Alston, Shiz Alston, a i cili është më efikasi, Arvin Rushiti ka një treshet dhe Trey Anderson një tjetër treshet dhe ajo gjuajtje lirë 4 pik, ndërsa të Trepqa, pa të shimë më i miri është Sam Hunter, Sammy Hunter me 8 pik të realizuara prej tyre 2 treshe dhe
Mikaelet Mushiqi me atreshën e ti në fillim, po ashtu edhe Trepsha shkoj dhe filloj me 3-3 pikësha, një seri, mirë po, më pas pra unë dalë, nga gjysmë distancë dhe një deportim, realizoj edhe 2 pikëshat e vetë. Saj përket thash kërcimeve, kemi një dominim të Trepshës, 14 me 8 në asistime, të dyja skuadrat janë të niveluara nga 4, pra një loje balansuar ajo ku Mitrovicasit janë më të mirë dhe është elementi cili po ju kryon atë përparsin dhe i Niko Qirve, është shënimi pas kërcimit në solmë, pra pas rastit të dytë second chance points, 8 i ka Trepsha asë një herë të vetme, pra kërcimit në solmë nuk ka realizuar vlazimi deri tash. Ja po i shofim edhe realizimin për qindjen. Opa, bukur atje, mirë po e përmirësën të Mushiqi. Beti i shkurtër të ata në kapitit 8 sekonda për Tesul. Bukur për mrekulli, gjitho bojë. Nuk i mbetët gjë tjetër, vetë se të ndalë në mënyrë të palejuar të ata në kapitin. Thot atje Baros, ki nevoj kretë aksionet me i përfundu me ngulitje. Mund është nga njëherë me lëshu topin në mënyrë të thjesht. Me shënua dhe mund dalë në mënyrë të palejuar. Dardani nga vija gjojtjeve të lira, herën e parë është Isak. Ka një efikasitet të lartë nga vija gjojtjeve të lira të edicion në Champions League dhe në Super Cup, po ashtu edhe në ndeshën e parë, prej 85%. Ka përmirësuar dukshëm, shihet kjo edhe nga mënyra ekzekutimit të gjojtjeve të lira, Rushiti i shpejt si raketa atje, ishmangët presingut të Mushiqit, gjitho boje. Shkon në vertikali atje, pick and roll, gjitho boje me Mushiqin, tenton për treshe atje, pat shumë pak sekunda kohë për këtë sulm, Malik Johnson kërkon Beqiragishi që ta fut në shpejtësin e gjashtë. Organizimin dhe ritmin e lojës Malik Johnson. Ankohët të Beqiragici që loja po zhvillohet me temp shumë të ultë. Pick and roll në Dardani, mbetë të tjive të muar. Futet në brendit Mushiq, ufa, ufa. Prej pashtrikut atje e lansën dhe dërgon të veni Mikaelet Mushiqi. Shumë largë mbeti mbrojtja e vlazimit dhe me njëherë pas kësaj miniserie. Prej 0-5, Branimir Pavic kërkon në timeout. Nuk lejon që Trepsha me njëherë të shkëputet në rezultat. Ato dy gjuajtje të lirat Dardan Tapitit i cili undal me faull pas nga gjitho boje pas ati asistimi të bukur të Cambridge-it i realizoj të dy gjuajtje të lira e më pas Mikaelet Mushiqi kansoj nga distanca e madhe 3 pikshin për të detyruar Pavicin të kërkon timeout. Tash edhe njerë parës Malik Johnson, 27 vjeqari, është playmaker i gjatë vetëm 178 cm, por është i shpejt si raket, me vërtet. Transferi më kualitativ, jo vetëm të Trepsha, po në përgjësi në Super League si vjetë. 27 vjeqari, vitin e kalum, ka lujt në Bundesliga në Gjermani, në 34 ndeshje pati një mesatare prej 9 pikve, 5 asistimeve dhe 3 kërcimeve. Në loj është tyër Arjan Azemi. Quhët atje në fush, në parket, skatop të humbër për të Mushiqin, dhe erën fund lufton
me mishë me shpirt për çdo top. Ka mbetur edhe 8 sekonda. Ka mbetur edhe 8 sekonda për këtë sulm. Adis Beqaragiçi tregoi me kish referat menduan për ekzekutim të për rivënje të topit, por jo, ishte në pyetje parketi i lagur sepse kishte rënë Kmushiç aty. E pastrojnë eterin edhe 7 sekonda, 6 sekonda, 5 tentim për treshe, opa, për pak sa nuk qëllaj Azemi. Malik Johnson bukur e pati e Cambridge-in i cili ditë të qëllaj nga këto pozita, kësaj here jo, Baro lufton, usa, bukur, për mrekullin, në thelësi, asiston Johnson e ngulit Cambridge. Luft atje për çdo top, topi diskutueshëm, luftojnë edhe një herë të shofim. Cambridge lufton atje Baro me Chito Bowen, sa Johnson për mrekulli e sheh shumë shpejt, vetëm e prek pak topin deri te Cambridge-i për tramajt me 22, vazhdon në seria prej 0-7 në start qereku të dytë. Austin atje Azemi për Chito Bowen, ngrojtje e mire Baros. Muhammed Baro 206 cm, 5 më i shkurt se sa Chito Bowen, mirë po. Po lufton. Është më i përshtatshëm për të luajtur ngrojtje Baro ndaj Chito Bowen se sa Dardan Kapiti për shkak të masës që e ka dhe shtyrjes me Chito Bowen. Shikoni atje ku e la Chito Bowen shumë larg për kërcim. Johnson përbirohet, Gjuan nuk shënon, dalet në mënyrë të palejuar. Është pikrisht Jason Chito Bowen i cili shkaktoi faul ndaj Muhammed Baros, e po atë si e kapi, ja pa mundsoj kërcimin, bukur atje Dardan Kapiti, dalet në mënyrë të palejuar, shënon. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Blok i mirë ishte, nuk e pam në gjirim të përsëritur. Në katë ishte me vërtet aksion i bukur, sepse Cambridge i bëri blok të mirë Dardan Kapitit, i cili e shëzoj atë e fluturim thi, e realizoj dhe undal në mënyrë të palior. Tremblejt me 24. Shikoni Cambridge. Bukur atje bloku për Dardanin. Cili do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Tre tre nga vija gjuajtjeve të lira për 13-25, tashmë e përsi 2 shifrore. 13-25 duhet të jetë rezultati. Seri prej 0-10, pra 10-0 e Trepçës. Në këto 2 minuta e gjysmë, ati koshi me Azemin, Azemi depërton drejt dhe në duart të Cambridge-it, 4-2 situata në sulm, Johnson dalët, tret bashkëlojtarët e ti, kthehet në mbrojtje Vllaznimi, Cambridge nga distanca, bombardon tani për 3 pikë dhe edhe një timeout, i dyti për më pak se 3 minuta në qerekun e dytë, 13-0 seria fillestare e Trepçës. Ishte kjo treshe e Tmushiçit me cilën e nisi serin. Kjo e mirë edhe e Dardanit Kapitit 7 pikë të tjë, dhe pse s'ka asë një kërcim mirë, po me të vërtet nga loja gati pa gaboshëm 3-2, pra sa i përket dysheve dhe nga vija gjuajtjeve të lira 100% efikas, 7 pikë të Dardanit, Semi Hunter mbetet me ato 8 pikë të qerekut të parë, 6 i ka Mikaelit Mushiqi, tashmë i ka dhe 3 kërcime, sa Cambridge është duke kryrë punë të shkëlqyëshme, edhe pse i ka vetëm 2 pikë Cambridge-i,
Mirë po i ka 5 kërcime, 2 asistime dhe 1 top të vjedur, ku kryen punë të hatashme, sidomos me blokat dhe ato elementet të cilat nuk shihen në këto statistikat kryesore, mbyllja e lojtarve, marja e lojtarve, dhe më thonë, ndrimi i lojtarve, pengimi i lojtarve kundërshtarë për të pranu topat dhe pasim, me të vërtet një lojtar shumë i dobishëm për skuadrën e Trepçës Cambridge. Anën tjetër, të vllaznimi janë dalur në këte qerek, ende s'ka dyshet të shënuar, një tentim për dy piki huqur, gjitë oboj atje e rikëthen tentim për treshe, s'ka as treshe tani është kjo treshja e 4 të huqur, edhe dy pikësha në anën tjetë, sa bukur, qëfar aksioni, më i bukur, një pre aksioneve që do t'hynë në top 10-ën e asistit, këtë javë shikoni, Johnson prapa shpinës, hopala, të mushiqi për baron i cili e vazhdon serin në 15-0. Më shumë pik të shënuarat të Trepçës në këto 3 minuta e gjysme se sa komplet vllaznimin në qerekun e parë dhe agjërimin e përfundon Alston pas 3 minuta e gjysme loj me treshe në anën tjetër me njëherë me treshe përgjigjet edhe Cambridge 18-3 në këte qerek, 33-16, dy fish më te për pik të Trepçës e cila pra në 4 minuta të para u shkëput në rezultat fauli kujt Malik Johnson ka shkaktuar faul a për 3 minuta e gjysë më loj vllaznimi tentoj 3 herë për 2 pikë dhe nuk qëlloj. Tentoj 3 herë për 3 pikë dhe nuk qëlloj, ishte 0-6. Dhe në fund Alston, u ka bukur atje. Luftoj mirë, po topi përfundon të Azemi. Bukur Azemi me dërtet në qintën e fundit me gjithate. Kishte skaduar sulmi. Se nështë nuk po pajtojmë, se po më duke që e kishte lansuar topin para se... të skadon të surmi. Jo, kjo do të duhet të kemi kandin tjetër të shofim nëse do të arishikojmë. Po, definitivisht do të arishikojmë. Okej, ti presim referët të vinë. Momentin kur e lëshon topin të shofim nëse ka skadu apo jo. Topi do të jetë për vllaznimin, sulmiri për Kuqezin, 33-16, 5-44 dherën fund të pjesës e ponë, nga një pozitë e vështirë me tabela atje, nga prapa, Rushiti Malik Johnson, luan i fundit, Arvin Rushiti, me të vërtet shumë luftarak, i vetë mohorëshëm, shofim, Austin 9.2 kërcime, 2 asistime, mëj mirit e vllaznimi Hunter në anën tjetër, pra me 8 pik mëj mirit e Trepça tentim për treshe, nuk ka shënim, Dardan Kapiti e spastron këtë situate, kontrolon e që të zonë kërcim në sulmi Dardanit, është kë kërcimi ti i dytë me ato 7 pik të cilat i ka dhe 1 asistim,
Jo e mirë ti Cambridge, edhe një herë tenton për treshe, qito boje e kontrolon situatën. Në shumë vëmendja pason rushitit, nuk dëshiron të gabon. Tuna do të kthehet në loj, e bën gati zëvencimin, do tjetë zëvencimi dyfisht, edhe Hunter, më i mirë të treqa, më efikasi në fakt të treqa aktualisht, edhe Tuna, batën Tuna, do të inkuadrohen në loj. Largohen Kapiti dhe Johnson. 5 minuta loj. Një çerek i dytë. Fenomenal i Trepçës, 18-3 deri tash. Pra plot 3 minuta e gjysmë, asnjë pikë të shënuar, ishte ajo seri prej 15-0, të shohim se çka ndodhi aty. 3 sekonda për çito bojën. Pa duke i falënderuar serisë prej 15-0 në 3 minuta e 30 sekondat e para. U shkëput në rezultat 30-13 para se të ndërprente atë agjerimin në Austin me treshe, por Cambridge me njëherë u përgjisht Mushiqi, u kur Tuna po e pret treshe në anën tjetër, mirë, po Austin është me njëherë afër ti. Hunter shpejt lëviz batën Tuna, e ka dorën e butë prej këtyme pozitave jo kësaj here, baro atje për Tunën. Enzer topi një shpejt lëviz, hoppala, Sammy Hunter, mirë po mbrojtja e mirë Tuna. O, sa bukur, e pase do të blokohen nga Gjito Boe dhe e përbiroj për vrim të Gjil Përës atje asistoj dhe baro shënoj për 35-16-19 plus për mysafirët. Azemi, për bale ka Cambridge-in, Depërton. Lëvizje bukur e ti Gjito Boe, përbirohet edhe Gjito Boe pran Baros, e nevrikos pak kjo indolencë dhe mbrojtje jo e mirë e but, e fakti se e lejtë të depërton Gjito Boe në shumë lehtë dhe të shënon, si do qofte përsia është 17 Mushiqi, përballë ka rushitin. Cambridge edhe njerë i kryon vetës hapsin dhe sa pak kohë i duhet, sa pak hapsiri duhet. Cambridge-it 11 pik të ti, lojtari i parë të Trepça me pik dyshifrore, 3 treshe të ti nga 5 tentime, 20 pik është dalimi, 3 minuta 10 sekunda para se të përmbyllet pjesë. Sa bukur atje, asiston rushiti, Gjito Boe e dërmon ndalët në mënyrë të palion nga Cambridge, do të kete edhe një gjuajtje të lirë. Edhe njëherë bukur atje hop, e këthen prapa, ndërsa, po, Cambridge e goditin nga prapa Gjito Boen, edhe një gjuajtje e lirë. Ulli pari Cambridge-it mirë, po unë e vrikos dhe shka aty atis Beqiragishi. Jo me Cambridge-in, po, me Baron, Mohamed Baro, senegalezi, i gjatë 206 cm. Ullet për të pushu pak, brojtje mire, Azemit atje, Cambridge-in, Baro, mirë po Cambridge, pati na fak, ju këthy topi Tuna, tentim për treshe, Arjan Azemi e shpëton këte top, luft e ma dhe pavarësisht nga kjo e përsi e lartë, e Mitrovicës dhe prej plus 17, Vaznimi nuk po dorzohet, brojtje e mirë në këto qaste e lojtarve Kuqezin. Nuk po Alen Mongu as Trepça, të shofim. Faul në sunjë është të shofim. Ufa, po, këto nuk e pash parës, Trey Anderson me bryll në ftyrë Tunës. Referët e panë, do të jetë faul në sulm. Time out ka kërkuar treneri Adis Beqiragishi kësaj herë.
edhe vërtet një seri e hatashme në ato 3 minutat e para, 3 minutat 30 sekundat e para, të cilat I nisi Dardan Kapiti me ato 2 gjuajtje të lira dhe pikrisht Mikalet Mushiqi me atë treshën e ti, duke detyruar Pavicin që të merë time out, mirë, po kjo nuk nimoj shumë, sepse Kembrish me ngulitje dhe Dardani Kapiti me atë depërtimin në asistim të Johnsonit e vazhduan serin, kosh faulli kur Kapiti realizoj dhe gjuajtje me lirë, treshja e Kembrishit, 2 treshën në fakt, Cambridge pastaj edhe Baro për atësërin për 15-0 në shka u përgjegj Alston me shënimin e parë pas 3 minuta e gjysmë për të ndërprer atësërin për 15-0 të Mitrovicasve. Mirë po me njëherë pas treshës Alstonit edhe Cambridge u përgjegj me treshe me dërtet një dominim I ploti Mitrovicasve 23-8 në këte qerek për të ngritur e përsin në 17, mbrojtje e mire Azemit, Tuna atje dhe për tën, me këmgulli shkojnë në anën e djath për të deportu atje Arjan Azemi, dhe I mundsoj Tunës mbrojtje të mirë, një dribling mes këmve, dhe Tuna do të shkojnë në anën e majtë të ti, e Arjan Azemi në anën e kundër, dhe t'i shmangë e këti presjoni, por mbrojtje e mire e Tunës, I cili ja vodi 4 sekundat të këti sumi vlaznimit, gjithë të boj blok I mirë atje për Andersonin, I cili pasoj në thelësi shpejt atje rushiti, tenton edhe njëherë I pasak mirë, po atje me kërcim në sulmi ishte Trey Anderson, por jo edhe Isak në finalizim të Mushiqi, Hunter atje blok, me të vërtet Arvin Rushiti me mbrojtje të mirë, dhe të Mushiqit po e për cilë si hije. Personale e Arvinit, kam plëcuar bonusin lojtarët e vlazimit, tre faula dhe rritash trepqa në këte qerek Mushiqi, është kërgjuajtja e ti e parë e lirë në këte duen e që lanë 7 pik të Mushiqit. Edhe herë në dytë është Isak 40-21, 19 pik dalim, e përsia maj lartë e trepqës ishte 20. Azemi, gjithë të bojnë atje, gjithë të bojnë dhe Kapiti, fauli Dardanit, natyrisht tashun e Dardani, ka shumë problem që të luajnë mbrojtje dhe 211 cm nigerianit, I cili ka dhe 120 kg peshën të cilin e ka, tani edhe Trepqa ka plotësu bonusin, përbirot atje shkon topit e Anderson, topi hyne del nga koshit, tani as treshet nuk po I shkojnë për dore vlaznimit, pra pas 6-4 për treshe, kemi 7-1, e natyrisht kjo është për kryere edhe në këte e përsi të thellë, ja edhe njëherë asistimit Mushiqit për Dardan Kapitin, I cili arrin në kuotën prej 9 pikve, për të dyfishuar e përsin 21 pik të vlaznimit, 21 pik dalim për 42 të trepqës, gjitho bojët dyfishot atje mbrojtje mirë, po e gjenë zgjedhjen, asiston për mrekulli në thelësit e Anderson, ne vrikoset për këte pasim dhe asistim, po s'ka problema tje, e që cën një Ben Sedin, ja e për Sammy Hunter kusht tjetër, treshja 4 të ti, tretë në falin nga 4 të ti me 11 pik të Hunterit, soj ka dhe Cambridge, Rushiti, lëvizje mashtruese mirë, por edhe kapim
No hope on Trey Anderson. Apo jo. Vije shkelur e Trey Andersonit. Mire, pan referët atje. Në fakt nuk ishin hapa. Johnson inkuadrohet në loj. Cambridge Barrow në sekondat e fundit. Hunter tenton deri në fund. Johnson mbetet me top në dorë dhe pjesa e parë mbyllet me rezultat 23 me 45. 22 pik dalim, një çerek i dytë atomik, 27 me 10, 19 pik dalim, falni, për Trepçën e cila dominoj absolutisht sidomos ato. 3 minuta gjysmë të para të çerekut të dytë ishin supersonike. Ajo dhe vendosi këte e përsi të lartë, kur e shtoi tempin, sidomos me kundërsulme të shpejta, mbrojtjen e fuqishme dhe mbylljen e treshëve të vllaznimit që ishin shenjë mbrojtëse në çerekun e parë, kur nga 6 tentime realizuan 4-3 piksha, më pas në çerekun e dytë nga 8 tentime, vetëm një treshe e realizuar e vllaznimit dhe këtu edhe qëndron arsyeja e kësaj e përsie të lartë, sepse vllaznimi nuk pati lojë të mirë në brendi, në thellësi të trapezit. Pra, sa i përket sidomos të dop në shënimin e rasteve të dyta apo pas kërcimeve në sulm lojtarët e vllaznimit, në pjesën e parë Trepça ka realizuar 14 pik nga rastet e përmirësuara second chance points dhe vllaznimi asnjë të vetme, po ashtu një element shumë domethënës janë edhe është edhe kontributi i lojtarëve rezervist, sepse te Trepça rezervistët kanë realizuar 20 nga 45 pikët e skuadrës së tyre, ndërsa te vllaznimi vetëm 3, pak a shumë edhe dominimi në kërcime 24 me 14. Po ashtu asistimet 14 me 7, pra në shumë elemente, sidomos në ato thash 3 minuta e gjysmë të para të çerekut të dytë që ishin shumë të rëndësishme dhe vendimtare për krimin e kësaj e përsie të lartë, e cila maksimale e Trepçës në një moment ishte 22 pik. Më të mirët tek mysafirët janë Sammy Hunter me 11 pik e 2 kërcime. Sammy Hunter nga këto 11 pik 3 i ka realizuar, 3 her ka realizuar për 3 pik nga 4 tentime. 11 pik i ka dhe Cambridge, po ashtu edhe 3 treshe dhe 8 pik i ka të Mushiqi, 9 pik i ka Dardan Kapiti dhe 3 kërcime. Në anën tjetër, pra lojtari më efikas është Austin me 9 pik dhe Anderson me 6 tjera. Shkojmë me një pauzë 10 minutë që para se të kthehemi përsëri në Shanin Ushi për të përcjellë pjesën e dytë të duelit që hapi xhiron e tretë të ProCredit Superligës së Kosovës në basketbol.